Kjo është Hate Ora nga Kuksi. 68 vjeçarja është e vetmja mjeshtre në Shqipëri që punon si xhade persiane. Punën e dorës, ajo e ka trashëguar nga artizanet e vjetra të këtij qyteti. Edhe pse Hatja është munduar t'u mësoj vajzave të reja, ajo thotë se brezi i ri nuk ka durimin që kërkon puna e dorës. Edhe pse të ardhurat janë të kënaqshme. Me çfarë punohet një sigjade? Dhe me çfarë ngjyroset? Leshi merret nga delja. Leshi direkt i deles janë shumë ma higjenike, ma i ngrofti, ka të gjitha cilësit, nuk krahasohet me fijet sintetike. Që nga aty merret edhe ndahet pjesa e shpinës dhe pjesa e kamve e barkut deles. Zgjidhet, fillon për zgjidhja që kur qethet delja. Me fijen e leshit që nxjerret nga kurrizi i deles. Edhe ka dele me lesh të but, ka edhe me matashpër. Përse gjadet duhet përzirje, se kur të vesh kamën, ajo ngrihet edhe rrin në cilësin e duhur, rrin e ngritur, nuk shtuposet, nuk shtypet. Për të punuar 1 m² si xhade, sa kohë duhet? Për një ditë pune duhet lidhish 7000 nje. Kjo se xhade 2 vjet, a don 3 muaj. A ka kërkesa? Ka se ne nuk bëjmë vetëm të kësaj cilësie, bëjmë edhe cilësisë që ka kostën më të ulët. Një se xhade cilësisë mirë kushton 500.000 lekë. Si xhadet persiane të punuara nga duart e Hatës, shiten në të gjithë botën, por si e radhës, është nga Arabia Saudite.